Po ku Riku Vitio për koksu plaku data 31 vjetor? Ua, le që i kam rezervuar njerë të ratë tavolinat sot, janë ploto, për kokë të vajtë rafsh. Do thonë ju si dorish zgjuar. Patet së dy nuk e zgjidhje. Energjik! Si velorë, ta behe, njerë. Nuk dhe muzikën duhet ta ullësh. Qa të bifa? Muzikën, ta ullësh. Po për shikon të vetura 12 ola, mua... Do më kap një sot pari, no? Ere, shefi, edhe ne për orën 12 për flasim, kur të vejmë bylle? Për ere, ullur një njërës është data 31, ovla, ullur një pini në i gotë, rrimë rrat, të gjohem nga dyrë me kobure, kur të vete 0-0, shiojnë i qikë, ovla, qakë? Po, fillon të pim, ne, fillon të nojë lapë që kjo. Lapë që kjo? Me këtë zë që kishtë e kjo është njësoj, sigur të këndoj ullu i baka me qifteli, ovla. Po, për lanse është viti risot është e vapë, se e bëni kaj serioze, nuk e olë muzikën sot sigur të vi dhe ministri brënqëm. Lere tani. Ma i, është regullë i qeverisë, nuk e në qatë bëmë. Po të thash dopje! Ja, ja, që më mërzis një mu. Po pëse më djema? Për tira ki, kene artua po për të kontroluar muzikën, rendin, sigurin. Miru fo. Sa kanë pirë, sa kanë pirë? Kanë pirë të ratë, po lere që kanë pirë. Sa në temur? Ori drejtë ose po të fletë tjetëri, ori mirë. Nuk e në fje farën. Nuk e di unë vaqë po qatë fatë. Populli ka besim të kju, pretë që ju tjenin kryet dhe tyres, të vendosni rendin, të kontroloni. Shku do e kontroloni ju, cilësin e rakis? Sa që kanë të ora, 12 tanë të kontrolojnë. I vazhdoj, vazhdoj bëjnë kate, ti sa të marrë kate. Një kafe. Kafe në bëjmë, po nuk e di që atë në ta unë faturën e preva. Shiko e vetë, luatani. Por e sa kene i pirë që ta marrë vesë? Apo kjo? Kjo e dy. Ja këshu e humni besimin e njerëzve, i ullni dhe pik vetës. Na falë, qefi. Edhe këta pastaj nuk kanë shumë besim të policia. Na falë, qefi. E fundit nuk e përserisim në. Tani vazhdoni të këtë dëtyra që keni. Pa tjetë. Iko, iko, iko që ta pëtjatë që Po, shefi, urdra. E pash ju mërzit, e pash për kokë pjaku, për nuk e që u bënë, kur të bje keqa, hadë e këzua. Dhe farinderi se unë jam timon, nuk jam në... edhe jam vetë sot, sepse ditë feste i kam lënë djemë të tjenë në shpite tyre. A, shumë e mërzit, mua. Se mërzit, anë? Pa ty nuk dalojnë mua, polisat të ndalojnë ty. Dhe e fut kodit anë. Nejse. Po të shenë në këto orti këtani? Po do më në punë. Po në ti? Po, pa tjede. Jo, jo, se them për politikant e tjerë janë në Dubaj tani, pa për shishe. Kjo ministria që drejtoj unë e mbyll e fundit e qele para. Unë sa bovi nga aeroporti i Rinasit, ku pritëm turistin e 10 milion që viziton Shqiprin për vitin 2023. Edhe sa do doja da bëje një zuar për të, po që ti bëjë kam timonin. Por e gjova mirë una, po të 10 milion? Po, 10 milion turist. Po ku i futët ova 10 milion? Si ku i futët? Tura të vjetë... Po në Shqipëri më dha, Shqipëria ka zemrën e madhe, apo jo? Në, së po, keni dhe regula. Po pa tjetër. Plus që, se më nga smove i qika të me ata politikanët në... Po i marë se... Ne në qeveri kemi një regull, qovë për pushimet e verës, qovë për këto të fund vitit, jemi të dëtyruar me kodin etik qeverisë, të qëndrojmë gjithë Shqipëri, sepse patriotizmi nuk është thjesht vetëm të shkosh në stadium të shohësh kombëtaren, po patriotizëm është edhe të konsumosh produkte shqiptare. Fix. Edhe t'i bësh pushimet në Shqipëri. Jo, ty janë dakordin. Po e ka bërë kështu, Rama nga ka shpëtuar për kokë plakut. Se ngellën jemi i bërë me lokalet o shefi të ambil, sot ambil nesër, nuk ka punë. Se mos ke punë fare? Se këta gjitha 10 milion turist nuk ka kaluar njëri dhe kuj lokal jo? Dhe se jam mërzitur, a i shumë o shef që
Po më pjot edhe njerë hapa barku në tavolinë për kokë plakut. Sa vjetë që e njerë, së të pyta? Sa të duke? 23, 24, maksimumi me mik 25. A ty jam. Ke bërë një shkollë mesme? U kam bërë gjimnazin, kam marrë dhe diplomën. Patent ke? Ke kam patentën. Shike fikse. Po fikse, më kushtë e gjemë në gjithë. Jo, për këtu, jo. Jo, këshu je peloti, po. Këndaj po të thimë. E disi shpuna? Po. Të të bëj një durat për vitri. E na i bërë e bosh tani, o shefi. Më na bërë sikjet, ama. Ne, pas nesër, hapim konkursin për tyrë në Akademinë e Sigurisë për punojnës patrullës për gjithshme. Punojnës policie, nivelli bazë. E kur të vjen fati, hapi dera në, s'ke qabë. E, pra, ja. Ja, gëzuar, po. Në gëzuar. Iqe, pra, këtë, iqe, iqe. Po, qa? He. Qa? Ba, punojnës policie. Po, jo, po, se ke kejti, në fakt, them dhe në, po... Po, futa unë, për sa bëjmë shef? Ja, tu mërzit mua, bjo. Po, se... Po, një... E ti pëse them? He, pëse? Se zdoa për zotit të jemi realist. Se po fute shef, aty është leku. Ja, prap. Po pëse mërzit është ta një kote, shefi, unë stash futëm minister. Minister në pas 2-3 muaj, shë sa të dhënë qikë. Direkt. Punën. Me dy direkt dhe direkt minister këtë. Po që të bëjë? E para, kjo nuk është sprint. Kjo është maraton. Jo, se kej kej ti në fakt. Dhe ka një shprehje të bukur latinët që thonë festina lente. Kush nxiton nga bon? Që meri nga dalë, një nga një shkallët, kur të vi momenti, do të vi dhe ty rada, po ti me këto mënd që ke nese. Bo, sa i gjatë që nga rruga për ministrë o bërgohë plakut. Mirë, të dalim pak në temë? Po, më tërë. Me që mi jemi ministri i brëndshëm, po i futemi brënda mua betit, e zëm se patrullat e tua, policia, ndalun një ministrë ose lalierin. E zëm. Shumë mirë. Dhe ai të mirë më ka ndaluar policia jote. Thotë, çai thua ti? Lind pyetja na fundi sallës. Para të gjithë janë barabar para ligjit. Lali Eri jep biçikletës fakt, kështu që s'ka problem, gjobën e vogël e ka. Po ministrat e kanë mësuar që nëse tentojnë që të më kontaktojnë mua, gjoba bëhet dyfishe. Kështu që më mirë paguajnë atë gjobën në rregull. Jo vetëm ministra, po madje edhe një nga personazhet VIP të Top Channel-it, më mori një moment telefon që kishte bllokuar policia për ecje me shpejtësi në rrugë. Dhe pasi mori mua në telefon, gjobën e mori të fish. Kush e kjo grida doma? Ja më grida. Por e thoi vëllai se s'kemi kjo, për kokë. Jo. Grida bënë në gabim kur ishte tek politika, tani në Top Channel është rregull. Më thuaj do vish se kemi nevojë për djem si ti. Dhe pas ka ndarë mëndjeno, për kokë plaku, do të marri që sot, po ja arri të bina i lekë sot, dhe shefi. Shumë mirë. Hajde, dhe tani më nxirr çik faturën e kësaj sepse të kafes. Faturën e do faturën, a? Jo, unë faturën e kafes. Edhe fiskale, se mos bën në gabim. E ke kam këtu unë, i kam çuar se e prema gjatë atje. Një kafe, dy raki. Si dy raki mo. Me po policët që morën rakit, se në Afrika jo të ikën ata. Se mos më ikni. Se edhe rakin e atyre do ta paguaj unë. Po tani nga ky ikën ata. Gatë më gjeti mua. Nëse jo për këtë, po gjitha faturat e tyre unë do i paguaj, bjerë. Ok, kur dro shefi? Bjerë. Na, Meri, ke edhe bakshishin këtu, edhe gëzuar vit në ri. Respekt e shefi, të mira të bëfshim. Kam dhe unë dy këshilla, një për ty, një për policinë e shtetit. Po. Gëzuar vitin e ri, ty e rastë parë dhe gjithë policisë shtetit. Më në fundë dhe thaj fjallë të mirë. Për sigurin që na je. Ka një vit që s'ka thënë gjën e dur, po më në fund e gjeti. Je ta kurt me mua me urimin që bëra. Jo, shumë faleminderit. Tani, ti jetë vëllai dy fishek zjerë që kam aty. Ja. Ja këtu më mërzit ti mua. Po pse mos e bën? Mirë, sonde mund të hidhni fishek zjarr sa doni. Por po më dëgjuat mua se këtu ankohet që s'ka bërë gjiro. Po lekët për fishezja ku gjetët? Po i kësaj që më janë unë ato shefi. Po lërnit hedhin bashkit. Në të 61 bashkit, kanë marrë masat bashkit dhe do të hedhin sa më shumë fishezja. Jemi frisot. Edhe mos i argjoni lekët kotë. Sonde, se nesër një loj. Ky është tablan bala. Gëzuar. Respekt e shefi. Gëzuar.